Me pjesë në kokë e flamuj kombëtar në duar po presin të ftuarit, edhe ndërtesat pran janë dekuruar kuq e zi. E në këtë përgaditje nuk munguan këngët e valët. Atmosferës festive të 28 nëntorit në mushtesh të Suarekës i u bashkuan familia Ademi Asharit e Hasan Prishtinës. Kjo përshkak se në këtë fshat po përurohen shtatorët e komandantit legjendar e veprimtarit të shquar të rilindjes kombëtare shqiptare. Me këtë rast, përfaqësuesi i familjes Prishtina shfaqi krenarin për këto dy figura. Ta shetutje bëjen edhe një arsye më shumë që nga lulet e bukura të Asharit të ndërtojmë kurorën e lavdis dhe respektin për gjithë kontributin madhor që ata kanë dhënë për kombin e tyre. Ndërsa nga familia e komandantit legjendar Ademi Ashari bën thirrje për unifikim. Të bëhemi bashk, sepse luftën e fituar fal gjaku të derdhur. Dikur nuk guxojmë ta humbim sot në tavolinë. I pranishëm në këtë përurim ishte edhe ish presidenti i Shqipërisë Alfred Mojsiu. Brezin, jemi dukuar me dhinjen, me dashurin dhe me shpresën që Kosova bërbet prap me i fejt shtetit anë. Ndërka që shkrye ministri Ramush Haradinaj falenderoj Shëban e NATO-n për ndimin edhe në gjatë luftës. Pa ata momente caktuve, nuk do të ishim këtu jam sot. E pas këtyre, përfaqësues të familjeve së bashku zbuluan shtatorët e dy herojve. Ndërkaq ndërtimi i shtatorëve të heronjve u realizua nga Komuna e Suarekës dhe Ministria e Infrastrukturës.